Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në studio tani me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, mirëmbrëma shikues të nderuar, së bashku me kolegen Ola Bruko do të njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Presidenti Hashim Thaçi do të paraqitet të hënën në Hag për të pyetur nga prokuroria speciale për aktakuzat. Ai tha se do të përballet me dinjitet me drejtësinë ndërkombëtare dhe do të shkojë atje për të mbrojtur idealet e UÇK-s. 109.5 milion euro është fatura që duhet të paguaj buxheti i shtetit për prishjen e kontratave në mënyrë të njëanshme nga qeveria shqiptare. Nga kjo shumë, rreth 99.9 milion euro i takojnë biznesmenit Francesco Becchetti. Prokuroria e apelit Arta Marku ka kërkuar zbutjen e masës për ish kryetarin e Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku për shkak të rrethanave shëndetësore të tij dhe situatës COVID-19. Pas kësaj, gjykata vendosi që Kajmaku të shkojë në shtëpi me detyrim për paraqitje. Pushohet çështja penale ndaj Gjergj Cukalit, i dyshuar për vrasjen e ish policit Arben Bilali në janar të 2019. Cukali qëndroi disa muaj në burg, por apeli e liroi pasi e konsideroi të papërdorshme analizën e ADN-s. Shkon në 83 numri viktimave nga koronavirusi në vend. Ministria e Shëndetësisë njoftoi vdekjen e 2 pacientëve në spitalin infektiv. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 68 raste, ndërsa në spital janë shtuar tashmë edhe shumë të shtruar nga moshat e reja. Imzot George Frendo, duke folur për ngjarjen e kombinatit, tha se besimi i vërtet predikon dashurinë për jetën, ndërsa sektet përfitojnë nga padituria fetare dhe imponojnë doktrinën e tyre të rrezikshme. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë një prioritet i presidencës gjermane të Bashkimit Evropian, ku do të lobohet fort për avancimin e këtyre vendeve për negociatat. Kancelaria Angela Merkel në seancën plenare të Parlamentit Evropian prezantoi programin e kryesimit të Bashkimit Evropian këto 6 muaj, ku nuk munguan edhe thirrjet për bashkim. Shkarkohet ambasadoria shqiptare në Greqi Ardiana Hobdari dhe zyrtarë të tjerë të kësaj ambasade. Sipas medias greke, zyrtarët ishin përfshirë në vjedhjen e 100 pasaportave. Në vend të saj, ministri Cakaj propozon Luela Hajdaragën. Kryeministri Edi Rama ka thirrur sot në takim kryetarët socialistë të bashkive dhe në fokus ka qenë organizimi i partisë në bazë për zgjedhjet e 2021-shit. Në takim mori pjesë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla, si edhe sekretari organizativ Arben Pëllumbi. Opozita parlamentare ka depozituar në kuvend një kërkesë kundër heqjes së koalicioneve parazgjedhore. Sipas tyre, kështu ju hiqet e drejta e partive për të grupuar në koalicion për zgjedhje të lira dhe ndalohet rotacioni politik. Disa persona janë plagosur gjatë protestave në Beograd pas paralajmërimeve të Vučić për të rivendosur një orë policore në fundjavë. Përleshjet shpërthyen pasi një grup protestuesish u përpoq të hyjnë në ndërtesën e parlamentit të Serbisë. Do të vijojmë tani më gjerësisht. Do ta nisim lajmin e fundit me zotin Thaçi, i cili në rrjetet sociale ka shkruar: qytetarë të nderuar të Republikës së Kosovës, në këto 2 dekadat e fundit, shumë pjesëtarë të UÇK-s u ballafaquan me drejtsinë ndërkombëtare të UMNIK-ut, Tribunalit të Hagës për ish Jugosllavi, EULEX-it dhe me drejtsinë vendore. Kosova, edhe pse viktim, bashkëpunoi me organet e drejtësisë për trajtimin e pretendimeve për krime lufte. Në këto 2 vitet e fundit, shumë ish bashkëluftëtar janë intervistuar nga dhomat e specializuara brenda dhe jashtë vendit. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, më lejoni të ndaj me ju se të hënën do të udhëtoj për në Hag si i ftuar nga Prokuroria Speciale për t'u intervistuar. Derisa bashkëluftëtarët e mi dhe unë do të përballemi me dinjitet dhe integritet me drejtësinë ndërkombëtare, ju ftoj që të bashkuar t'i përballojmë sfidat me të cilat po përballet vendi. Uniteti qytetar, bashkëtesa ndëretnike, stabiliteti institucional dhe besimi në institucione janë të domosdoshme që Kosova ta jetësoj vizionin që të jetë pjesë e NATO-s, Bashkimit Evropian dhe të ruajë miqësinë e përjetshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit për përkrahjen tuaj, zoti e bekoft Kosovën, shkruan zoti Thaçi.
109.5 milion euro është fatura që duhet të paguaj buxheti i shtetit për prishjen e kontratave në mënyrë të njëanshme nga qeveria shqiptare. Kjo kosto është vetëm për 8 vendime të formës së prerë të gjykatës së arbitrazhit. Pjesa më e madhe e detyrimit, rreth 100 milion euro, i takojnë çështjes hidro dhe të tjerët kundër Shqipërisë, e cila njihet si një çështje që ka fituar biznesmeni Francesco Becchetti. Buxheti i shtetit do të duhet që të paguajë 109.5 milion euro për detyrime që rrjedhin nga vendimet të gjykatave ndërkombëtare të arbitrazhit. Në një dokument që shoqëron raportin për ecurinë e ekonomisë gjatë pjesës së parë të vitit, financat kanë pasqyruar edhe pagesën për vendimet e gjykatës ndërkombëtare të arbitrazhit. Në tabelën shoqëruese rezulton se nga i gjithë ky fond detyrimesh kontingjente për periudhën janar-qershor 2020, nga institucionet buxhetore është raportuar se nuk janë kryer pagesa për vendime arbitrazhi për shkak të situatës së krijuar nga pandemia. Në mes të 8 pagesave, vlera më e madhe është ajo ndaj Hidro dhe të tjerët kundër Shqipërisë e Francesco Becchetit. Nga fatura që qeveria shqiptare do t'i paguajë Becchetit, 99.5 milion euro janë për shpronësimin dhe 311.000 euro janë pagesa që qeveria jon do të japë për shpenzimet administrative të procesit gjyqësor. Bëhet fjalë për gjyqjen e humbur në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit për investimet. Rreth një vit më parë, qeveria e humbi gjyqjen, por kryeministri Edi Rama nuk e pranoi publikisht pagesën e frikshme prej 110 milion euro që do të duhet të nxirrten nga taksat e qytetarëve për Francesco Becchettin. Ky i fundit e hodhi në gjyq qeverinë e Shqipërisë për mbylljen e aktivitetit të hidrocentralit, që nuk u arrit të ndërtohej përfundimisht prej dekadash. Ndërhyrja e qeverisë dhe shpeshherë edhe deklaratat publike të ashpra të kryeministrit në ditët e para të marrjes së pushtetit në vitin 2013 ndaj një biznesi ndërkombëtar janë penalizuar nga gjykata ndërkombëtare me 110 milionë euro. Pagesa e këtij detyrimi në kohë pandemie është akoma më e rëndë si për ata që e shkaktuan, ashtu edhe për qytetarët që do të paguajnë nga taksat e veta. Në raportin e publikuar, Ministria e Financave shpreh shqetësime për këto fatura ndaj buxhetit të shtetit, ndërsa i rekomandon avokaturës së shtetit negocimin e mosmarrëveshjeve me kompanitë që kanë paditur shtetin shqiptar. Prokuroria e apelit Arta Marku ka kërkuar zbutjen e masës për ish-kryetarin e Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku, për shkak të rrethanave shëndetësore të tij dhe situatës Covid. Pas kësaj, gjykata vendosi që Kajmaku të shkojë në shtëpi me detyrim paraqitjeje. Me argumentin thelbësor se gjendja e tij shëndetësore nuk është e mirë, ish prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku, aktualisht prokurore në apel, i sugjeroi gjykatës zbutjen e masës së sigurisë për ish-kryebashkiakun e Vorës, Agim Kajmaku. Pas këtij momenti, në fund të një seance që u zhvillua me dyert të mbyllura, për shkak të situatës së krijuar nga përhapja e COVID-19, trupa gjykuese vendosi ta ndryshojë masën për Kajmakun nga arrest me burg në detyrim për paraqitje. Ish qytetari i parë i Vorës, i cili qëndroi në arreti prej nëntorit të 2019-s, u paraqit në një spital privat mbrëmjen e së hënës me komplikacione shëndetësore. Policia u njoftua dhe ekzekutoi urdhrin e arrestit për të në sy të bluzave të bardha. Por pa mbushur as 48 orë nga momenti që ai kërkoi ndihmë mjekësore, ish zyrtari i lartë e pa vete në liri të plot. Vetë prokuroria kërkoi që masa ndaj tij të zbutej, pasi qëndrimi në qeli do t'i rrezikonte jetën, edhe nga situata e vështirë e krijuar nga përhapja e virusit. Ish i zgjedhur i vendor, po gjykohet për akuzat e falsifikimit të dokumentave dhe kryerjes së funksionit pas dhënies fund të tij. Sipas prokurorisë, ditën që u shkarkua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për shkelje të ligjit të dekriminalizimit, Agim Kajmaku shkarkoi nga detyra 2 nënkryetarët e bashkisë. Veprimet e tij u konsideruan shkelje e ligjit dhe me kërkesë të prokurorisë, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest me burg për të dhe Kajmaku u shpall në kërkim. Përgjatë muajve, policia dështoi në të gjitha përpjekjet për të arrestuar ish zyrtarin e lartë. Partia Demokratike cilëson skenar mafios të orkestruar nga qeveria lirimin e ish-kryetarit të Bashkisë së Vorës Agim Kajmaku. Për sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, policia bëri dje sikur e arrestoi papritur pas një gjoje aratisje 7 mujore, ndërsa drejtësia nën diktatën e qeverisë e liroi sot nga burgu. Gjithçka ishte llogaritur, shkruan Bardhi në Facebook, që lulishtari i oborrit 1 milion euro të Edi Ramës në Surrel të mos vuante asnjë ditë burg. Bardhi akuzon Ramën se mori në mbrojtje Agim Kajmakun, një falsifikator që fsheu krimin në formularin e dekriminalizimit duke mos e shkarkuar nga detyra
edhe pse Partia Demokratike denoncoi me dokumenta se kryebashkiaku i Vorës kishte mashtruar dhe ishte në shkelje flagrante të ligjit. Bardhi denoncon mëtej se gjatë kohës arratis, Agim Kajmaku u pagua 200 milion lek nga pushteti Edi Ramës, duke vendosur rekord se si një person që kërkohet nga policia përfiton njëkohësisht miliona lek nga tendera publik. Pushohet çështja penale ndaj Gjergj Cukalit, i dyshuar për vrasjen e ish policit Arben Bilalin në janar të 2019-s. Cukali qëndroi disa muaj në burg, por apeli e liroi pasi e konsideroi të papërdorshme analizën e ADN-s. Në maj të 2019-s, policia njoftoi me bujë arrestimin e Gjergj Cukalit, pas dyshimeve se ishte autori vrasjes së Arben Bilalit. 14 muaj më vonë, hetimet rikthehen në pikën zero. Prokuroria vendosi të pushojë çështjen penale ndaj ish të dënuarit, pasi nuk mundi të gjejë prova që implikonin atë në atentatin mafios të 30 janarit vitit kaluar, kur 50 vjeçari u qelluar për vdekje afër banesës së tij. Gjergj Cukali, një person me rekorde të theksuara kriminale, u arrestua si dyshuari kryesor për ekzekutimin e ish policit Bilali, por shumë shpejt ai la qelite e paraburgimit, pasi gjykata e apelit erëzoi provën kryesore të prokurorisë, analizën e ADN-s, të cilën e konsideroi të papërdorshme. Përpjekjet disa mujore të institucionit të akuzës për të siguruar provat e reja fajësie për të rezultuan të pasuksesshme, ndaj hetuesit u detyruan të mbyllin kapakët e dosjes. Në gjurmët e njeriu që konsiderohet si i forti i muslimshyrit u ra pasi në makinën e përdorur nga atentatorët, e cila u gjetë e djegur pjesërisht në mjull bathore, u zbuluan gjurmë biologjike dhe mbi bazën e tyre u përftua një profil gjenetik ADN-je që përputhej me atë të dyshuarit. Prova e vetme që e mbante në burg atë u hodh poshtë nga apeli, vendim që në fakt sinjalizoi mbylljen e hetimit. Për gjatë muajve nuk u gjetën as lidhje mes Cukalit dhe të arrestuarit të parë Arben Xhetani, i cili është dënuar në lidhje me këtë ngjarje për veprën penale të kryerjes së veprimeve që pengojnë zbardhjen e së vërtetës, pasi rezultoi se mori një pistolet nga trupi i viktimës dhe e fshehu. Burimet thanë se brenda pak ditësh dosja voluminoze pritet i kaloj për shqyrtim gjykatësit paraprak. Ai do të vendosë nëse vendimarrja e prokurorit është konform ligjit duke miratuar kësaj pushimin e çështjes apo ta kthej për rihetim. Arben Bilali u ekzekutua me 15 plumba në zonën e Selitës për motive gjakmarrje. Pas më shumë se një muaj nga vrasja e dyfisht në Laç, ku mbetën të vdekur Paulin Gjergji dhe Bujar Lika, gjykata e Kurbinit ka ndryshuar masën e arrestit për 21 vjeçarin Kreshnik Tusha nga arrest me burg në arrest shtëpie. Kreshnik Tusha ishte personi i parë që u arrestua pasi shkoi për të mjekuar në spital në mbrëmjen e 30 majit. Policia dyshonte se Tusha ishte një nga autorët që mbeti i plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit në hotelin A&A, ku ndodhi ngjarja. Ndërkohë nga hetimet u arrit në përfundimin se njeriu ishte duke shkuar në shtëpinë e tij në momentin që ndodhi vrasja dhe plumbat kapën edhe atë. Ai u transportua pas të shtënave drejt spitalit të traumës, pasi ishte në gjendje të rëndë për jetën. Të arrestuar për vrasjen e dyfisht më 30 maj në Laç janë Eduard Lamaj, që dyshohet si autori kryesor i ngjarjes, Ilir Xhepaj, i dyshuar si organizatori i atentatit, ndërsa janë shpallur në kërkim bashkëpunëtorët Elson Alia dhe Claudio Përkola. Ndrojmë temë, shkon në 83 numri viktimave nga koronavirusi në vend. Ministria e Shëndetësisë njoftoi vdekjen e 2 pacientëve në spitalin infektiv. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 68 raste, ndërsa në spital janë shtruar edhe mosha të reja. Bilanci i koronavirusit po thellohet në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë raporton për 2 humbje jete në 24 orët e fundit, ndërsa janë shtuar 68 raste të reja. Fatkeqësisht, 2 qytetare nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 në spitalin infektiv, ku po trajtoheshin në terapi intensive si pasojë e simptomave të rënda të shkaktuara nga COVID-19. Pacientet 58 dhe 59 vjeçare nga Tirana, me disa sëmundje shoqëruese, nuk mundën të mbijetojnë me gjithë përpjekjet maksimale të ekipit mjekësor. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze, ku ka rëndim të gjendjes shëndetësore të pacientëve me terapi intensive, ndërkohë që është rritur numri i pacientëve të intubuar. Aktualisht janë të shtruar 83 pacientë, 10 prej tyre janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 4 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit, në Institutin e Shëndetit Publik janë kryer 397 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar pozitiv 68 raste.
Në 24 orët e fundit janë shëruar 47 qytetarë, duke çuar në 1791 numrin e personave të shëruar që nga fillimi i epidemisë. Në vendin tonë aktualisht janë 1232 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë, Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u bën thirrje të gjithë qytetarëve të ndërgjegjësohen për respektimin e masave të vendosura. Situata serioze në spitalin infektiv, ku ka shtrim edhe të moshave të reja, kërkon reflektim nga ana e qytetarëve për të ruajtur distancimin fizik, për të ruajtur higjienën maksimale dhe për të përdorur maskat në mjediset e mbyllura apo në të gjitha mjediset ku nuk është e mundur të ruhet distanca prej 1,5 metra. Bizneset duhet të marrin të gjitha masat për zbatimin e protokolleve të miratuara nga autoritetet shëndetësore për të ruajtur punonjësit dhe qytetarët. Në rast se keni shenja të sëmundjes, ju lutemi izolohuni dhe telefononi në numrin e urgjencës 127. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë të ditur se ka prova të reja që sugjerojnë se koronavirusi mund të përhapet nga grimcat të vogla të mbetura në ajër. Një letër e hapur e më shumë se 200 shkencëtarëve ka akuzuar ditë më parë OBSH-n për nënvlerësimin e mundësisë të transmetimit të koronavirusit përmes ajrit. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se ka prova të reja që sugjerojnë se koronavirusi mund të përhapet nga grimcat të vogla të mbetura në ajër. Transmetimi përmes ajrit nuk mund të përjashtohet në ambiente të mbipopulluara, të mbyllura apo pak të ajrosura, është shprehur një zyrtar i OBSH-s. Nëse këto prova konfirmohen, kjo mund të ndikojë në udhëzimet për hapësirat e brendshme. Një letër e hapur e më shumë se 200 shkencëtarëve ka akuzuar ditë më parë OBSH-n për nënvlerësimin e mundësisë të transmetimit të koronavirusit përmes ajrit. OBSH-ja është shprehur deri tani se virusi transmetohet përmes spërklave, kur njerëzit kolliten apo të shtinë. Kemi dashur që OBSH-ja t'i pranoj provat. Është shprehur për agjencinë e lajmeve Reuters një kimist në Universitetin e Colorados që nënshkroi letrën. Ky nuk është as pak një sulm kundër OBSH-s, është një debat shkencor, por e kemi ndjerë se kemi nevojë të dalim në publik, sepse ata refuzuan t'i dëgjojnë provat, edhe pas shumë bisedimeve me ta. Tha më tej ai, ndërkohë zyrtarët e OBSH-s janë shprehur se këto prova janë paraprake dhe kërkojnë vlerësime të mëtejshme. Sa kaq, presidenti amerikan Donald Trump ka filluar zyrtarisht tërheqjen e SBA-s nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke zbatuar paralajmërimet që i bëri Agjencisë së Kombeve të Bashkuara lidhur me trajtimin e koronavirusit, pasi kërcënoi pezullimin e $400 milion të kontributit vjetor amerikan dhe më pas njoftoi tërheqjen. Presidenti Trump ka informuar zyrtarisht sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara se ka nisur tërheqjen e Shteteve të Bashkuara, tha një zëdhënës i Departamentit të Shtetit. Tërheqja futet në efekt pas një viti, më 6 korrik të vitit 2021. Stefan Dujarric, zëdhënësi i sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Guterres, konfirmoi se SBA-ja kishte dhënë njoftimin për largim. Sipas kushteve të vendosura, kur Shtetet e Bashkuara hynë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në vitin 1948, Washingtoni duhet të njoftojë një vit para se të tërhiqet dhe të përmbush detyrimet financiare të mbetura. Tha Dujarric, presidenti Trump e ka akuzuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë se ka mbajtur anën e Kinës, duke thënë se shpërfilli shenjat e para të transmetimit të virusit vdekjeprurës mes njerëzve. Presidenti i Brazilit, Bolsonaro, ka rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Ai u testua pasi kishte simptoma, përfshirë edhe temperaturë të lartë dhe koll. Bolsonaro në vazhdimsi ka hedhur poshtë rreziqet nga koronavirusi, duke i quajtur atë një grip normal të lehtë. Ai gjithashtu ka kërkuar autoriteteve qeveritare rajonale të lehtësojnë masat e izolimit pasi dëmtojnë ekonominë. Gjithashtu Bolsonaro zakonisht paraqitej në publik pa maskë. Brazili renditet vendi i dytë në botë sa i përket rasteve me COVID-19. Deri tani janë regjistruar mbi 1.600.000 të prekur, ndërsa mbi 66.000 vet kanë humbur jetën. Disa persona kanë mbetur të plagosur gjatë protestave të së martës në Beograd pas paralajmërimeve të Vučić për të rivendosur orën policore në fundjavë. Përleshjet shpërthyen pasi një grup protestuesish u përpoq të hynte në ndërtesën e parlamentit të Serbisë. 13 policë dhe 7 civil janë plagosur gjatë razirave të së martës mbrëma në Beograd për shkak të paralajmërimeve të presidentit serb Aleksandar Vučić.
për kufizim të lëvizjes së qytetarëve në fundjavë për shkak të rritjes së numrit të rasteve me koronavirus. Rreth 1000 persona kanë protestuar në qendër të Beogradit pas paralajmërimit të presidentit Vučić. Përleshjet shpërthyen pasi një grup protestuesish u përpoq të hynë në ndërtesën e parlamentit të Serbisë, duke bërë që policia të përdorte gaz lotësielës për të shpërndar turmën. Protestuesit pranë hapësirës së parlamentit u shpërndan rreth orës 1:30 pas mesnate. Vučić tha të martën se duke nisur nga sot, tubimet do të jenë shumë të kufizuara dhe do të kërkojë nga grupi punuesi i qeverisë kundër koronavirusit që të shpallë orë policore në fundjavë. Duhet i mbrojmë qytetarët, kështu që nuk më interesojnë reagimet politike dhe protestat, tha Vučić. Të martën, autoritetet shëndetësore në Serbi bën të ditur se kanë regjistruar 13 viktima nga COVID-19 dhe 299 raste të reja. Në total, Serbia ka regjistruar mbi 16.000 raste me koronavirus dhe 330 viktima. Në News 24, imzot George Frendo foli për ngjarjen horror në kombinat, ku tha se ishte vetvrasje në emër të besimit. Duke folur për rrezikshmërinë e sekteve në vendin tonë, të cilat shënjestrojnë njerëz vulnerabël, imzot Frendo tha se antarët e sekteve interpretojnë Biblën sipas doktrinës së tyre, madje duke nxjerrë gjithmonë atë jashtë kontekstit. I ftuar në rubrikën Opinion në News 24 në një bisedë me gazetaren Ola Bruko, imzot George Frendo kryoi peshkvi i metropolit të Tiranë-Durrësit referuar ngjarjes makabre në kombinat. Tha se në asnjë mënyrë besimi në Zot nuk e nxit vetvrasjen, por ajo që bëri familja Josifi ishte vetvrasje nxitur nga sektet. Imzot Frendo u shpreh se ngjarja e kishte shokuar. Është një ngjarje shumë e trishtueshme. Është një vetvrasje e kryer në emrin e besimit. Në asnjë mënyrë besimi i krishterë ose musliman nuk nxise në vetvrasje në emrin e besimit, absolutisht jo. Një nga viktimat kishte qenë vdekur për 15 muaj. Diçka vërtet shokuese. Tregon edhe, për të thënë, fanatizmin e tyre, të bindur se ajo do të ngjallet. Unë absolutisht jam kundër përdorimit të kësaj fjale, vetflijim. Lasim për vetvrasje. Nuk është vetflijim. Flijoj vetveten. Kujt? Kur vras vetveten. Kujt flijoj vetveten? Zotit? I cili më ka dhuruar jetën për të ruajtur, për të mbrojtur. Kujt vetflijim? Familjes, që është gjithmonë shokuar për një ngjarje të tilla. Duke i dalluar sektet si devianca të besimit origjinal, katolik, ortodoks e të tjerë, imzot Frendo thot se në vendin tonë ekzistojnë disa sekte të jashtëligjshme të panjohura për shtetin, që gjejnë njerëz vulnerabël e që tekstet origjinale të Biblës i nxjerrin jashtë kontekstit. Ai tha se jo në pak raste antarë të sekteve ju bëjnë të sapo antarësuarve lavazh truri, duke ju imponuar doktrinën e tyre të rrezikshme. Sekta ka lindur nga një që shpalte barimin e botës shumë afer. Ka në ketë bindje që ngjalja do të bëhet se shpejti, do shta edhe këta dy viktima që kanë vdekur, do shta kanë bërë këtë agjerim, duke shpresuar se me njëherë ose pas pak do të ngjallë. Gabimi i sekteve është që marrin nga njëherë një tekst jashtë kontekstit. Biblën e interpretojnë sipas pëlqimeve të tyre. Përmendin Jezu Krishtin. Por Jezu Krishti që shpallin ata, nuk është njëjti Jezu Krishti që shpallun. Shumë sekte kanë përfituar pas rënies së komunizmit. Nga njëherë kërkojnë edhe në mënyrë ti duke imponuar besimin e tyre. Torkasin tek shtëpit, fillojnë një dialog. Kur gjejnë njerëz që janë të dobet në fe. Vulnerabel. Atëherë mund të bindin për besimet e tyre. Ekziston kjo lavashtruri, përdorur shumë nga sektet. Dhe sektet kanë një mënyrë si të tërheqin vëmendjen e këtyre personave vulnerabel. Sipas imzot Frendo se duhet të bëjmë një hap përpara e të ndërtojmë një shoqëri me ndërgjegje morale, sepse ekziston rreziku kur një besim keq kuptohet dhe keq interpretohet me pasoja të rënda.
Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë një prioritet gjerman gjatë kryestimit të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave. Kancelaria Merkel në seancën plenare të Parlamentit Evropian prezantoi programin e kryestimit të Bashkimit Evropian këto 6 muaj, ku nuk munguan edhe thirrjet për bashkim. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë në prioritetet gjermane të kryesimit të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave. Këtë e konfirmoi kancelaria Angela Merkel në seancën plenare të Parlamentit Evropian, ku prezantoi edhe programin e kryesimit të Bashkimit Evropian këto 6 muaj. Gjatë kryesimit tonë duhet bëjmë gjithçka që kemi në dorë për të përqendruar në 3 objektiva të tjerë të politikës së jashtme. Së pari për konferencat e antarësimit. Ne duhet të angazhohemi në bisedimet me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë, në mënyrë që vendet e Ballkanit Perëndimor të kenë perspektivën e antarësimit. Maqedonia e Veriut nuk ka asnjë kusht në rrugëtimin e saj për në Bashkimin Evropian, ndërsa Shqipëria duhet të plotësoj 15 kushtet e vendosura. Gjithsesi të dyja vendet mbeten pa një datë për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Merkel në fjalën e saj bëri thirrje edhe për unitet dhe bashkim, për të mbrojtur atë që kanë krijuar ndër vite. Koha kur mbështeteshim tek të tjerët pa rezerva ka mbaruar. Europianët duhet ta marrin vetë në dorë fatin e tyre nëse duan të mbijetojnë si bashkim. Kancelaria Merkel gjatë fjalës së saj tha se Europa duhet të ketë ushtrinë e saj europiane. Në një intervistë për Deutsche Welle, komisioneri për zgjerim ka vlerësuar arritjen e marrëveshjes për reformën zgjedhore në Shqipëri. Ai thotë se nuk ka një datë për konferencën e parë ndërqeveritare për negociatat mes vendit tonë dhe Bashkimit Evropian, por për Shqipërinë në këtë proces thelbësor mbetet sundimi i ligjit. Ende nuk ka asnjë datë për konferencën e parë ndërqeveritare për negociatat e antarësimit mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Në një intervistë për Deutsche Welle, komisioneri për zgjerim Oliver Varej prezantoi përmbajtjen e draft kuadrit për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ai vlerëson arritjet e deritanishme të dy vendeve dhe thotë se pret me padurim diskutimet me shtetet anëtare dhe mbajtjen sa më shpejt që të jetë e mundur të konferencave të para ndërqeveritare me dy vendet. Ai shton se ende nuk ka një datë për nisjen e bisedimeve. Në përgjithësi dhe pavarësisht nga sfidat që paraqet shpërthimi Covid, Shqipëria ka vazhduar të tregojë angazhimin e saj dhe të arrijë rezultate të prekshme dhe të qëndrueshme në fushat kryesore të identifikuara në konkluzionet e Këshillit të çështjeve të përgjithshme të Këshillit Evropian të marsit 2020. Në mënyrë të veçantë, Shqipëria ka bërë tani më përparim në përmbushjen e kushteve që duhen plotësuar para konferencës së parë ndërqeveritare. Arritja e fundit ishte marrëveshja ndërpartiake për reformën zgjedhore me pjesëmarrjen e të gjitha partive politike brenda dhe jashtë parlamentit. Kjo tregon për kushtim, dëshmon gjithashtu se Shqipëria po jep rezultate edhe në kohë nga më të vështirat. Ne kemi besim se Shqipëria do të vazhdojë të zbatojë me sukses reformat e nevojshme. Ende nuk është caktuar asnjë datë për konferencën e parë ndërqeveritare, e cila duhet të thirret sa më shpejt që të jetë e mundur pas miratimit të kuadrit të negociatave nga Këshilli Evropian. Për Shqipërinë thelbësore mbetet sundimi i ligjit, thot Varej. Por çfarë hapash duhet të ndërmarrë Shqipëria për të shmangur prapambetje në zbatimin e reformave ose ngecjen në çështje të tilla, si sjellja para drejtësisë së ish zyrtarëve të lartë publik të korruptuar ose atyre aktual, abuzues me detyrën në pushtetin lokal duke patur parasysh parashikueshmërinë e procesit të pranimit. Është shumë e rëndësishme, është thelbësore që Shqipëria të mbështetet në arritjet e fundit dhe të vazhdojë përparimin e reformave në fushat e sundimit të ligjit, gjyqësorit, luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Komisioni do të vazhdojë të monitorojë dhe të mbështesë autoritetet shqiptare në përpjekjet e tyre. Shkarkohet ambasadoria shqiptare në Greqi, Ardiana Hopdari dhe zyrtarë të tjerë të kësaj ambasade. Sipas medias greke, zyrtarët ishin përfshirë në vjedhjen e 100 pasaportave. Në vend të saj, ministri Cakaj propozon Luela Hajdarag. Ministri i jashtëm në detyrë Gen Cakaj ka shkarkuar ambasadoren e Shqipërisë në Greqi Ardiana Hopdari. Hopdari nuk është vetëm zyrtare e ambasadës shqiptare në Athinë e shkarkuar, pasi të njëjtin fat e kanë pasur edhe disa zyrtarë të tjerë të kësaj ambasade, duke shkaktuar një fortunë të vërtetë në një ndër ambasadat më të rëndësishme të Shqipërisë në Europë. Këto shkarkime në Athinë mësohet se janë motivuar nga Cakaj me mungesën e performancës dhe shërbimit e dobta të stafit ndaj komunitetit shqiptar. Shkarkimi mësohet se ka ardhur pas ankesave të emigrantëve shqiptar në Greqi, të cilët nuk kanë gjetur zgjidhje për problemet e tyre.
News 24 mëson se Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme i ka propozuar presidentit të Republikës Ilir Meta emrin e Luela Ajdaragaj si ambasadore të Shqipërisë në Athinë. Shkarkimi i ambasadores Obdari ka gjetur hapësirë edhe në mediat greke, ku një ndër më të njohurat, Protothema, ja faturon shkarkimin nga posti si ambasadore të Shqipërisë Ardiana Obdari, pikërisht vjedhjes së 100 pasaportave shqiptare vitin e kaluar në Athinë. Sipas informacioneve, Protothema pretendon se Ardiana Obdari është direkte përfshirë në vjedhjen e pasaportave natën e 13 shkurtit në Athinë, ku nga makina e konsulit të përgjithshëm të Janinës, Pervin Gjikuria, u vodhën 100 pasaporta nga 300 që ndodheshin brenda në mjet. Në atë kohë Ministria e Jashtme e Shqipërisë shkarkoi nga detyra konsullin Gjikuria, kurse Obdarit ju vendos vetëm një masë disiplinore. Kryeministri Edi Rama është takuar sot me kryetarët e 60 bashkive në vend që drejtohen nga Partia Socialiste, ku në fokus ka qenë organizimi i partisë në bazë për zgjedhjet e 2021-shit. Takimi u zhvillua në sallën e hartave në kryeministri. Në takim ishte i pranishëm edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, si dhe sekretari organizativ Arben Pëllumbi. Mësohet se kryeministri u ka dhënë porosi kryebashkiakëve për të intensifikuar takimet me njerëzit në funksion të përgatitjes së zgjedhjeve të 2021-shit. Rama ka theksuar se duhen gjetur mënyrat për të zhvilluar takimet me qytetarët, duke marrë në konsiderat situatën nga koronavirusi. Gjithashtu, kryeministri ka kërkuar vëmendje të shtuar për respektimin e masave mbrojtëse për të mos rritur numrin e të infektuarve me Covid. Një ditë më parë, kryeministri Rama zhvilloi takime me deputetët, ku ka bërë të qartë se nuk do të ketë zgjedhje të parakohshme lokale dhe të zgjedhurit e 30 qershorit të 2019 do të vijojnë mandatin e tyre 4 vjeçar. 4 konstitucionalistë ju përgjigjen pyetjeve të deputetëve të Komisionit të Legjislacionit rreth ndryshimeve kushtetuese. Eksperti Ilir Usmajli tha se heqja e koalicioneve nuk përbën shkelje të së drejtës kushtetuese të partive, por sugjeroi që formula për ndalim të tyre të rishikohet. Sa i përket pragut zgjedhor, ai deklaroi se partitë e vogla bëjnë truke ligjore për të hyrë në parlament. Komisioni i ligjeve dhe Këshilli i Legjislacionit u mblodhën sërish këtë të mërkurë për të diskutuar rreth ndryshimeve kushtetuese të kërkuara nga opozita parlamentare, të cilat kanë të bëjnë me ndryshimin e sistemit nga listat e mbyllura në të hapura, heqjen e koalicioneve parazgjedhore dhe vendosjen e një pragu prej 5% për partitë që duan të jenë në parlament. Në këtë mbledhje 4 konstitucionalistët u dhanë përgjigje pyetjeve që deputetët u kishin drejtuar në lidhje me ndryshimet ligjore që janë kërkuar. Eksperti ligjor Ilir Usmajli deklaroi se heqja e koalicioneve parazgjedhore nuk është shkelje kushtetuese, por shtoi se sanksionimi i ndalimit me kushtetut është akt drastik. Nuk ka asnjë cënim të drejtave kushtetuese të partive politike nëse preferohet që të mos ketë koalicione parazgjedhore. Gjithsesi, sugjerimi im është që çështja që në debat të mos trajtohet si ndalim, sepse nuk ka motiv për ndalim, por trajtohet si zgjedhje, trajtohet si choice, sepse për zgjedhjen ka motive të forta. Ndalohen koalicionet parazgjedhore, ndoshta është formulim drastik, pa nevojshëm ose i padobishëm. Një gjuhë më e moderuar mund të gjehet për ta formuluar në tekstin e këtij neni. Usmajli theksoi gjithashtu se duhet pasur kujdes edhe me listat e hapura, që po kërkohen me ngulm nga opozita parlamentare, ndërsa sa i përket pragut zgjedhor, Usmajli tha se partitë e vogla vinë në parlament me anë të trukeve ligjore. Partitë e vogla e duan koalicionin parazgjedhor për ta anashkaluar pragun ligjor të zgjedhjes. Nëpërmjet bashkimit me një parti të madhe, partitë që nuk kanë fuqi të marrin 3% votave dhe që ligji për këtë shkak nuk i njeh për madhore, bëhen papritur madhore, jo për vullnet të zgjedhësve, por në sajt një truku ligjor. Edhe 3 ekspertët e tjerë deklaruan se me listat e mbyllura, qytetarët nuk kanë mundësi të ndikojnë në renditjen e kandidatëve apo të zgjedhin preferencat e tyre, ndërsa një shqetësim për listat e hapura, i ngritur nga ekspertët ligjor, lidhet me respektimin e kuotave gjinore. Sipas tyre, me listat të hapura, ju mbetet në dorë qytetarëve se sa gra apo vajza do të vinë në parlament. Në të vërtetë sistemet me lista të mbyllura, ndikimi i zgjedhësve në përzgjedhjen e kandidatëve kufizohet në çka propozohet nga lidershipit e partive. Në mënyrën se si ata e hartojnë listat sipas rregullave të brendshme statutore të partive, duke lënë kështu jashtë mundësinë që votuesit të përcaktojnë renditjet e kandidatëve brenda listës. Sipas Komisionit të Venecës, në fakt listat e hapura zgjedhësit nuk janë të detyruar të zgjedhin kandidat nga të dyja gjinit,
Dhe përpasoj ky fenomen mund të shpjerë në një përbërje të pabalancuar të organit përfaqësues në vend. Në listat e hapura, votuesit janë ato që përcaktojnë ditën e kandidatëve, dhe gjasat janë që votuesit do të vendosin më lart në rrjedhën e tyre të preferencës kandidatë të cilët mund të jenë burra, përveçanërisht ata të cilët kanë qenë më aktiv në jetën politike dhe le të themi janë figura prominente të partisë. A janë të mjaftueshme këto ndryshime për të garantuar një parlament më cilësor në të ardhmen, mbështetur në modelet e gjashtë të demokracisë të tjera? Është një përgjigje në fakt që është vështirë përgjigjet nga ana juridike, parimisht po, sepse konkurenca rrit cilësinë, pra dhe për më tepër persona që vinë nga zgjedhësit dhe jo të përzgjedhur nga partia do jenë më aktiv dhe në parlament për të rizgjedhur përsëri. Edhe vetë opozita parlamentare është e përqarë. Sot një grup deputetësh depozitua në kuvend një kërkesë kundër heqjes së koalicioneve parazgjedhore. Deputeti Edmond Stojku shpreh se në këtë formë hiqet e drejta e partive për të grupuar në koalicion për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe ndalohet rotacioni politik në Shqipëri. E bëm të qartë edhe një herë, dhe po ju bëjt qartë edhe ju për gjithë opinionin publik, që nuk do ketë fuqi kush të heqë koalicionit parazgjedhore, sepse ne me vot nuk do ta lejojmë. E para. E dyta është që për ne ndalon rotacionin politik në Shqipëri. Dhe këtë ne nuk kemi për ta lejuar. Sepse po të ndalosh rotacionin politik në Shqipëri sot, do të thotë që të cënosh të drejtën kushtetuese dhe demokratike të shqiptarëve për të zgjedhur dhe për të zgjedhur në Republikën e Shqipërisë. Ndryshimet fillojnë me maturimin biometrik të votuesve, numërimin elektronik të tyre, vazhdojnë me maturimin e votës në shkallë kombëtare me regjone ose me rajone, këtu jemi të hapur, ne nuk kemi problem, por kushtet kryesore që ne vendosim themi që Parlamenti i Shqipërisë ka nevojë patjetër dhe për pakicat gjuhësore kombëtare. Në këtë kontekst, ne i kemi bërë këto propozime. Por ne shohim që Kryeministri i Republikës Shqipërisë vjen në zyrat e kuvendit për të takuar deputetë veçantë, të cilët përfaqësojnë dhe grupe parlamentare, 2 janë të stitusura dhe vinë nga Qendra e Majt. Në këtë kontekst, ne kemi objeksionet tona. Kryeministri i Republikës Shqipërisë, shkërqësia e tij, zoti Edi Rama, mund t'i bëjë takimet në kryeministri, mund t'i bëjë në një ambient tjetër të hapur, sikurse edhe ne ishim sot për të treguar se mund të bisedosh edhe në ambientet të hapura, por kurse në kryesinë e kuvendit vetëm një personalitet ka tagër, ai është kryetari i kuvendit dhe ne prandaj jemi drejtuar kryetarit të kuvendit. Marrëveshja e rritur në Këshillin Politik duhet të rishikohet në një frymë konsensuale dhe ku të përfshihen të gjithë palët si mazhoranca, opozita parlamentare, opozita jashtëparlamentare, si dhe shoqëria civile. Unë edhe njëherë duhet të falenderoj kolegat 7 kolegat e mi kryetar partish që janë në parti opozitare, deputet në Kuvendin e Shqipërisë, që mbështetën kërkesën e minoriteteve që me rishikimin e kodit zgjedhor që minoritetet të kenë zërin e tyre, të ketë vende të garantuara për minoritetet në Republikën e Shqipërisë, siç ka në shumë vende demokratike, antare të BE-s edhe kandidate për antarësim në BE që kanë vende të garantuara për pakicat, sepse mendojmë që nuk mund t'i brojmë më mirë të drejtat e pakicave edhe t'i adresoj problemet e tyre sesa vetë përfaqësuesit e minoriteteve. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, Çlirim Gjata, deklaron se kërkesa e opozitës parlamentare për ndryshimet kushtetuese është një loje e Edi Ramës për të mbajtur përsëri pushtetin në duart e tij. Ai thekson se kërkesat e opozitarëve të parlamentit janë në kundërshtim me interesat e tyre që mund të kenë si grup. Tentativa për ndryshimet kushtetuese, ndërmarrë nga 28 deputetë opozitës parlamentare, sipas Partisë Demokratike është një plan i Ramës për të fituar zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sekretari për çështjet ligjore në PD, Çlirim Gjata, e sheh të palogjikshme që opozitarët e parlamentit të kërkojnë heqjen e koalicioneve parazgjedhore, kur ata nëpërmjet këtyre koalicioneve mund të hyjnë në parlament. Nuk ka opozitë parlamentare, më the thash. Ata komandohen nga Rama. Po mundohet tash me këto cicmice do heq koalicionet paraparake. Po si mund t'i qenë? Logjika kushtetuta, po janë standard botëror, standard demokracie. Si mund me pengosh mua të komunikoj me dikë, të bashkohem me dikë tjetër, të luftojmë së bashku?
përzgjedhjet lirë dhe të ndershme. Është i humbur përballë Partisë Demokratike, është i humbur përballë opozitës bashkuar, është i humbur përballë shoqërisë shqiptare sot. Po ma janë shumica kryetarë të partish të vogla ata. Apo një pjesë kam dëgjuar duhet bëjnë edhe parti që në zgjedhjet e ardhshme të hyjnë shumë mirë. Le ta bëjnë. Po ku ka parti të vogël, ku ka kryetarë për që duan, mos ketë koalicione parazgjedhore, për atë zot. Po ato me koalicione hyjnë. Si të çeka. Pra ato si thuash me një shprehje banale pak, po ja fusin vetes. A më thoni mua që nuk është Edi Rama mas tyre? Pa le pastaj ai pragu 5%. Unë po ndroj kushtetutën që mos të fitojnë zgjedhjet e ardhshme. Kjo është çfarë bëjnë ata që quhen opozita parlamentare. Për çlirimgjatën marrëveshja për reformën zgjedhore duhet të votohet sa më shpejt nga parlamenti, në mënyrë që t'i hap rrugë formimit të KQZ-së së re, e cila duhet të bëjë të mundur identifikimin biometrik në zgjedhje. Nuk i ka numrat për të miratuar kodin zgjedhor dhe ka numrat për të miratuar kushtetutën, për të ndryshuar kushtetutën, pra zot. Akoma çfarë hipokrizie, çfarë mashtrimi është ky? Por do thoya se për kodin zgjedhor duhet 84 vota, për kushtetutën 93. Po si pas ka votat për të miratuar kodin zgjedhor, ai pas ka për kushtetutën. Pra, kjo nuk shkon. Megjithatë, cili do jetë qëndrimi i opozitës, kuptoni tani. Partia Demokratike, opozita bashkuar ka strategji, ka taktika që në momentin e caktuar do mbajë qëndrimin e caktuar. Ne kemi garancitë ndërkombëtare të 4 ambasadorëve kryesorë të Bashkimit Evropian, të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të zotit Pompei, që përshëndeti reformën që duhet votuar. Qeveria ka hedhur për konsultim projekt ligjin e amnistisë fiskale. Ministra e Financave Anila Dena e thotë se qëllimi i amnistisë është formalizimi i ekonomisë dhe nga një llogaritje paraprake mendohet që të legalizohen afro 2.4 miliardë euro. Drafti përjashton disa kategori individësh që nuk përfitojnë, ndërsa synohet që për te këtij afati një vjeçar të ngrihet një sistem efikas gjurmimi. Amnistia fiskale është një projekt i para disa muajve. Nuk vjen si rezultat i situatës pandemisë, ka ardhur si një nevojë për të ftuar në radhë parë bizneset, të cilat në vite kanë krijuar një diferencë mes realitetit dhe pasqyrave fiskale, dhe sot krijon një ngërç edhe në avancimin e tyre dhe në zhvillimin ekonomik. Le ta themi kështu sepse financimi është jo pak i rëndësishëm për të zhvilluar ekonominë e biznesit. Bëhet në radhë parë për bizneset e individët të cilët do të sillnin për ta vetë një përfitim të shtuar. Pastaj pjesa që është jashtë ekonomisë, asaj në libra apo jashtë sistemit financiar, është një pjesë e cila më herët edhe në fillim vitit është artikuluar në vlerën e 2.4 miliardë eurosh. Unë nuk mund ta them që do jetë e gjitha synuar brenda, sepse duam të bëjmë një ndarje shumë të thellë midis asaj që vjen nga burime jo të sigurta të ekonomisë, dhe ne synojmë atë pjesë të ekonomisë që është e pastër, që puna është vendosur në mënyrë të ndershme, dhe unë nuk arrit dot ta vlerësoj këtë ndarje mes dy target grupeve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në një takim këtë të mërkur përfaqësuesit e dhomës gjermane të tregtisë, të cilët i njohu edhe me programin ekonomik qeverisës të Partisë Demokratike. Kreu i opozitës vlerësoi kontributin shumë vjeçar të dhomës gjermane të tregtisë, veçanërisht për rekomandimet që ka dhënë së fundmi për situatën ekonomike të krijuar në vend si pasojë e pandemisë së Covid-19. Shefi i Selis Blu adresoi problematikat e shumta që janë konstatuar në këtë periudhë të krizës shëndetësore, pasi sipas tij, qeveria në vend që të investojë për të ndihmuar ekonominë dhe qytetarët në krizë, u investua krejtësisht në tendera, koncesione dhe PPP. Një nga shqetësimet kryesore të investitorëve është klima dhe siguria e biznesit, çështje që është përcaktuese në stepjen e investimeve të huaja në vendin tonë. Ky problem u ngrit gjatë bisedës me zotin Basha nga ana e përfaqësuesve të dhomës gjermane të industrisë dhe tregtisë, të cilët thanë se klima e biznesit dhe mungesa e konkurrueshmërisë janë disa nga barierat kryesore të thithjes së investimeve në Shqipëri. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Por për më shumë informacione, në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen balkanoe.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live stream. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natë të mirë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tona.